إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Azze ve Celle lavdrojmë, ata falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë e falje kërkojmë. Kërkojmë brojtje të Allahu Azze ve Celle nga të këqijat e shpirtëve dhe veprave tona. Ata të cilin e uzan Allahu nuk ka kush që humbë, ndërsa ata të cilin e len në humbje nuk ka kush që uzan. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet as kush me të drejt përveç Allahu të cili është një dhe nuk ka shokë. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e vërtetë dhe më e drejtë është fjala e Allahut azza wa jall, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi pejgamberit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dërsa vepra më e keqe dhe më shëmtuar është ajo shpikë kuran e fe, nga se gjdo shpikje në fe është bidat risi, e gjdo risi qënë në humbje, e gjdo humbje qënë në zjarë të gjëhnamit. Lëzër të ndëruar, e këshillaj vetën dhe juve, t'ja kemi frikën Allahu të azogjel me një frikë të sinqert, dhe mos vdesim vetëm se duke qenë musliman. Të falenderojmë Allahun për begatit e panumër të që ne ka dhenë, e ajo kryesorja që në ka bërë rab të Allahot të bindur dhe të nështruar dhe ti. Këmi folër në disa hytbe tjera se Allahu Azze ve Celle ka kryuar njeriun prej anës fizike, trupit dhe asaj shpirtrore. Dhe ashtu si që është komplikuar ona fizike, si që në spjegojnë dhe më thonë mjekët, edhe ona shpirtrore është e komplikuar. Dhe thjesht njeriu në këtë botë ka synime, ka qëllime, ka brenga, ka probleme që realisht në qovë se zhytet në to, ato vetëm edhe me humbin më tepër. Si me shiku njeriu djelin, sa më tepër të përqëndrohet në shikimin e djelit, aqë më tepër i hubë këthjelësia e asaj dritë e djelit. Kështu është edhe me dynjanë. Aqë më te për zhytëmi në brengat dhe synojmë atë, aqë më te për zhytëmi dhe komplikojmë dhe vështirësojmë jetën tonë. E për mos më ndodhë kjo, Allahu Azze ve Celle dhe pejgamberi në mësojnë se njeriu duhet të eqetë një qëllim për te isaj, të kërkoj atë që të bojnë, të harrojnë, dhe më thonë vërashësin, brengat dhe problemet e kësaj dynjaje. Nga se gjdo kush ka brenga, gjdo kush ka telashe, gjdo kush ka qëllime, dikush pasuri, dikush dituri, dikush familje, dikush shumë mëkate. Realisht të varjojnë, do shta ka në mundësi që jenë të lejuara, mirë po ka herë këtë dinë dhe të jenë të ndaluara. Mirë po vetë koncentrimi dhe përqendrimin e to, bën që njeri ju mu zhytë, mu thelu dhe me humbë. E për mos me ndodhë kjo, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka spjeguar realitetin e kësaj dynjaje dhe të ahiretit dhe na ka thonë se ai i cili e ka për qëllim ahiretin, Allahu azza wa jall ja afron atij punt, e bën pasurinë që të jetë i pasur në zemrën e tij dhe i vije dynjaja atij e nështruar. Mirë po të kundërtën, ai i cili e ka për qëllim këtë dynja, Allahu azza wa jall ja shka përderdhë qështit e dhe punët e tina. E bën që varfria ti delë për asyvet e ti, a thjesht nuk do t'i vjen asgjë nga dunjoja përveç asaj që e ka shkruar. Sikur Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po në tregon se realiteti njerëzve kështu, ata ndohen dy tabore,
disa kanë qëllim dynjan dhe thjesht brengosen për të, e tjerët e kanë ahiretin, e që ahireti bënë me harru brengat e kësaj dynjaj edhe me te i kalu sa më letë. Mirë po përna të regonë se aji cili ka për qëllim dynjan e që duhet me ahiretin, thjesht është ngritë në qëllim, synimi i ti është i lartë, e ka për qëllim Allahun Azogjel, e ka për qëllim ahiretin, e ka për qëllim gjenetin dhe shpëtimin nga zjarë i gjenemit, e kje e bënë që njëri ju të ka dërtë se qka fletë, qka bënë, qka vepranë, e ka dërtë se për e kalonë gjdo qas dhe gjdo moment të jetës e tina, nga se realisht, dunjaja për të nuk ka që shumë ashtë qpesh nga se e dinë se është kalimtare. E si shpërblimi kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na informon se Allahu azza wa jalla ti personi që e ka synim ahiretin ja afron punt. Thjesht nuk i përzihen, i ka të qarta. Thjesht i afrohen, jo vetëm punt, po dhe pasuria, edhe familja, edhe fëmijët, edhe shokët, edhe njerëzit në përgjithësi e dojnë dhe është i pranuar mesin e tij nga se qëllimi i tij ka ndryshuar. Qëllimi i tij është i lartë dhe Allahu azza wa jalla këtë anën tjetër kësaj dhunjaja ka rregulluar. Mirë po, jo vetëm kaq, e ka bërë që të jetë i pastër në zemrën e tij. Pavarësisht se në qoftë se në anën materiale nuk është i pastër, është i pastër në shpirtin e tij. Nga se realisht pasuria është pasuria e shpirtit. Është i pastër më çka e ka caktuar Allahu azza wa jalla dhe din se nuk ka më ardh prej kësaj dunjaje më tepër se që Allahu Azza wa Jalla ka shkru. Dhe e din edhe e që si ka ardh, për një urtësi që e din vetëm Allahu Azza wa Jalla nuk i ka ardh. Pra të është i qetë, është i relaksuar, është i pasur me zemrën e tina. Mirë po dhe ju vetëm kaq, Allahu dhe shpërblen me këtë dunja, me duke bërë që dunjaja ti vije në shtruar ati, duke mos vrapruar as aj pasaj, mirë po ajo të vrapoj pas ti. Thjesht, Allahu Azza wa Jalla e furnizon nga asë nuk e pretes, nuk e i të kujton, i e lecën punt, i e bërëqet në pasurin e ti, në familin e ti, në vlatë e tina, sa që ka herë njëri o dhe që ditet, se si ka mundësi një njëri i til, me kalu në ashtë amujin, prati cilë thjesht e ka qëlimin këtë saj dunjaje edhe që ditet. Mirë po, a i cilë e ka qëlimin e ahiretin, e ka qëlimin gjenetin dhe Allahu Azza wa Jalla, Allahu Azza wa Jalla e shpërblen me këtë të mirën këtë dunja. Mirë po të kundërtën, për në të regon për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, se në qovë se nuk e të i kalojmë vetën tonë, nuk e të i kalojmë ato qëllimet e ulta brengat e kësaj dynjaje, dhe thjesht lidhemi për mjetit, jo për qëllimit, nga se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem shumir në ka informuar se shembulli i ti dhe çdo njerët për neve është si shembulli një udhëtari i cili është duke udhëtuar, e është nalë në hjenë një pëmë të pushoj pak dhe të vazhdoj rrugtimin. Kështu të është kjo dunja. Gjithë jem pushues, përka shumë këtë bot, duke pusinuar ahiretin nga se aty është përfundimi. Mirë po ta cët i kanë ndruar qështjet, e kanë bërë qëllimin mjetë e mjetën qëllim, atëherë kanë ndodhë kjo që kanë ndodhë, Allahu Azza wa Jalla e bënë që t'ja shkëpërderë qështjet dhe tina, që a bëj fukarallëkën dhe varfrin tjetë vazhdimisht për asivët e ti, dhe thjesht fund i fundit nuk i vjen asgjë nga këtë dunja përveç asaj që e ka shkruar Zotë i tina. Ja shka përderdh, ja lërgën, ja shpërndan që është të kësaj dunjaje. Pa më varsisht, sa ka mundësin e pas pasuri, familje, gjithmonë është në stres, gjithmonë është në gajle, thjesht kur nuk mundet me gjithë të rahati, asë në familje, asë në pasurinë e tina, asë me kolegët e tina, asë me njerëz që e rrëthojnë kur nuk rahatohet, se gjithë me ndonë se dikush po donë mi bo keq, apo në i falë konspiracion, e kështë më rranë nga se nuk është i rahat shumë këtë dunja. Mirë po edhe thjesht, varfrin e ka parasyve vazhdimisht, gjithmonë me ndonë se qovë se spunon, qovë se spunon, a do të godet varfria, qovë se spunon, do të godet e keqja, thjesht kur nuk ngopet me që e ka dhonë Allahu Azza wa Jalla. Realisht e bën atë që pejgamberi sa më ka informuar se biri i Ademit sikur të kishte pas një login me pasuri, kishte pas më qef me pas edhe dytën. Edhe thotë e nuk e ngop atë vetëm se
dheu dhe kur të varroset. Thjesht në ngopët njeri ju. Mirë po njeri ju varsisht, ka mundësi të lëshohet në të, ka mundësi dhe të frenohet, të frenohet. E me keqa kësaj vëllë dhe të ndëruar është se njeri ju ka mundësi edhe të ketë pasuri. A të mëndën që zëtërëm pasuri, mirë po është i varëfër në shpirtin e tina përshka këse nuk është ai cili e menaxhon parën e tina, po parja dhe pasuria e tij është ajo që menaxhon atë. E për atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, është i mjerum ai cili është bërë rob i dinarit dhe i dirhamit i pasurisë. Nga sa realisht ai mendon që është duke zotru pasurinë e tina, është duke menaxhuar pasurinë e tina, mirë po i gjore nuk e din se pasuria dhe dinari i tina është duke menaxhuar atë. Nga se aje që e lëviz është pasuria, aje që e ndalë është pasuria, aje që e bën me uidhru është pasuria, aje që e bën tjeti knaqër pasuria, aje që e bën mu miqësu me tjertë pasuria, të idhruat për tjerve është pasuria, realisht kë, në shikimin e parë, duke që e zëtërën atë pasuri, mirë për pasuria tina është duke zëtëruar, dhe kë është rëbisaj e jo ajo pronë tina. Dhe fundit dhe zëtë ndërruat, atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se nuk dhe të vijë asgjë më tepër se që e ka shkruar Allahu Azza wa Jall. Sa më tepër e kërkon, ndoshta më tepër i largohet si çështja hijes, e ndjek hijen mirë, po nuk e nxën. E prat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se merr Xhibrili dhe më frymëzoi se nuk do të vdes asnjë njeri përderisa mos të merr dhe të mos të përfundon atë rrezikun që e ka caktuar Allahu Azza wa Jall. Thjesht kërkon atë më të mirë, e jo me rrugë të ndaluara. Për përfundoj këtë hyrben e pjesën e parë me një fjalë të Aliut radiallahu ta'ala anhu, që shumë domethënë se dhe ka thonë se dynjaja po na e kthen shpinën duke ikur, ndërsa ahireti po na vjen duke ballafaquar me të, edhe dynjaja ka banor dhe punëtor të saj, edhe ahireti ka banor dhe punëtor të saj, bëhuni banor pe banorët të ahiretit dhe punëtorët të saj. Nga se sot ka punë dhe vepra e jo llogari, mirë po nesër ka llogari e nuk do të ketë vepra. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lëzërtë ndëruar, nga jetë që thamë në pjesën e parë të hytbes, nuk nënkupton që njeriu mos të punon, thjesht të bëhet përtac, bëhet ndembel, të bëhet i varur për të tjerëve. Nga se realisht dhe këtë dhe me dasht nuk mundet nga se Allahu Azza wa Jalla ka mbjell në të tërshmërinë e tina me dasht pasurin në asin konkret, dhe ka thonë vë të hibbun e lmele, hubben gjemme dhe dëni pasurin shumë, thjesht që shtetë e kësajt dënjajen të këndshme, edhe i ka bon ashtë atë këndshme për një urësi që njeriu të jetoj duhet me hongë dhe me pije, pra të ka bo që ushimit të jetë i shishëm. E ka bo martesën të këndshme për shkak që të vazhdoj loje njerëzore kështu më radhë, dhe nuk është qëllimi që njeriu të jetë në atë formë asket, atë largohet prej njerëzve dhe prej kësaj dynjaje, mirë po qëllimi është kuptoj se këto gjëra që i ka krijuar Allahu Azza wa Jall janë shërbim qëllimit final, aja është përgatitja për ahiretin. Dhe ajo që tham pjesën e parë, nuk duhet ngatruar mjetin me qëllimin, se kjo dynja është mjet, ahireti është qëllim, e nuk është dynjaja qëllim. Nuk është përfundimi ju në dynjaja, mirë po se që thash jem kalimtar, për mes të cilës e fitojmë edhe ahiretin. Kjo është e para, e dy të vëzër të ndëruar, në qofë se e kuptojmë realitetin e kësaj dynjaje, që është mjet dhe nuk është qëllim, së është kalimtare dhe të Allahu Azza wa Jall është dhe pa vlerë, nga se ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur të kishte pas dynjaja vlerë të Allahu Azza wa Jall, nuk ja kishte jap edhe një gërshom ujë, dhe më thonë pa besimtarit. Në qofë se kështot, atër besimtarin nuk ja vlen me ullë vetën që thjesht moj hased me njerëz, të ketë nga tresa me njerëz, të ketë mos pajtime me njerëz për dënja të kaqë nënçmuar dhe kaqë të vogël dhe kaqë të përbuzur të Allahu Azza wa Jall. Thjesht njeri ju duhet të ngritë vetën dhe mos zhytët
Natë që ka të bëjmë këtë dunja, në hased, nga tresa, mëspajtime, konflikte me njerëz për shkak saj dunjaje. E treta, dhe zërë të ndëruar, që po du me thonë është se këmësim për në mësën realitetin më të madhë, se qëllimi njeriu të është ahireti. Mirë po paremisht për në mësën në realitet a është se njeriu gjithmonë e kërkën atë që është me larta. Gjithmonë qëllimit e ti jenë të larta. Kur nuk naqet me çështjet e ulta, në qofë se dënë me ba dituri, me kërku dituri, gjithmonë e kërkën maksimumin. Qofë se dënë me ba mirë, gjithmonë e kërkën maksimumin. Qofë se dënë me ba i badet, gjithmonë e kërkën maksimumin. Nga se thojnë, është një poezija arabe, nuk ka sen që njëri unë e nënshmon më tepër, sa e që ka mundësi me arritë kulminacionin, aj mjaftohet me qëllimet e ulta dhe me pak gjëra. Thjesht kjo, dhe kjo hadith për në të regon se qëllimin do të me pasë ahiretin, mirë po dhe parimi që do të me na udhëhecë në këtë jetë, është që gjithmonë mi pasë qëllimet e larta dhe kur më së më knaqë me qështje të vogla dhe qështje të ulta, e pe i tulta vështë këtë dunja, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka thonë dhe në ka mësu me e bo këtë do, Allahumme la te gjali dunja ekbera hemmina, wala me blaga ilmina. O Zot, mëse bo qëllimin kërësor këtë dunja, dhe diturin kërësore që mundu me arrin këtë botë qështën e dunjas. Thjesht, qështja është për te isaj, ne kërkojmë ahiretin, e kërkojmë gjenetin, e lusim Allahun Azogjel, që për mes punës këtë dunja, ta fitojmë ahiretin dhe gjenetin, që Allahot në falë gjënaat tona, në i falë mëkatët tona dhe prindrëve tonë, dhe të i falë këtë muslimanët në përgjësi, inë Allahu wa melaikatehu yusalluna ala an-nabi, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا رب العالمين اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ لعلمنا ولا إلى النار مصيرنا يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون